nuk janë njoftuar specialistë fushës, por thjesht po flasim, ju duhet drejtoni institucionalisht, të keni kërkesa dhe jo të bllokoni rrugën në këtë lloj mënyre. Është e kundralishme. Qytetarët nuk është pa njoftuar blokun edhe me pa njoftuar e heqim. Ju lutem shumë, duhet të lironi rrugën dhe duhet ne kemi rrugë tjetër kalimi. Ju lutem sepse nuk mund të bllokosh sepse do procedoheni penalisht nëse bllokoni rrugën për të kaluar qytetarët e tjerë. Ky bllokim Ky trak e vështirësoj më tepër. Nuk bllokim rruge kjo. Janë marrë masa për të siguruar jetën e qytetarëve që hyjnë e dalin që këtu. Po kjo rruga është 100 vjeçare. Atëherë juve institucionalisht do paraqisni një kërkesë, një ankesë për këtë veprim dhe do riparohet. Më fal, para se të nëse është i padrejtë. Do të kishin një alternativë, o kaloj majtas, o kaloj gjatë të popullit. Po të kishin një alternativë. A mundeni të dilni të gjithë nga rruga kryesore të zhvendoseni?